Pas gati 72 orë kërkimesh, policia mbylli operacionin në Shkodër me gjetjen e trupit të Alma Arasit. 39-vjeçarja u zbulua vetëm 2 orë pasi polumbarët nxorrën nga ujërat e lumit Buna afër fshatit Oblik trupin e djalit të saj 3-vjeçar. Mbi 40 forca nga FNSH, RENEA, ushtria si dhe 9 mjete u përfshin në operacionin për gjetjen e trupave të nënës dhe 3 fëmijëve të saj të mitur të moshës 9, 8 dhe 3 vjeç. Të gjithë trupat u zbuluan në një vijë ajrore prej 14 kilometrash. Rrjedha e ujit i kishte dërguar ata drejt grykderdhjes në Adriatik. Ndërkohë me lule në duar, shumë nxënës të shkollës Ndremjeda ulën në bankat e klasës pa ergesën dhe gresën, dy motrat që humbën jetën. Vajzës thjesht i thashë keni humbë dy shoqe sepse mami sa i shkojmë u lajmë që okë dhe me dy fëmijë, sepse ndryshe nuk mund të ja shpjegosh. I vajza është e vogël për më kuptuar këtë gjëna. Unë e shmjar në shkalu diçka. Samra Mishaj është një nga prindrit që tregon se ka njohur edhe Alma Arazin, madje ishte e afërt me të. Kam pas shumë marrëdhënie të mira, nuk e kam pas një herë të shqetësume, të stresume, nuk e kam pas, ka kënë shumë e qetë. Si pas prokurorisë së Shkodrës, Alma Arazi e mori vendimin ekstrem pas dhunës psikologjike dhe tradhtisë nga i shoqi Erdgys Arasi.